Okej, okay, kush po fillon me pyetje? Shuki. Shuki ti ke thon s'ka me shajt, s'ka me fol kush kes. Po shumë sene, po më nëjë, tash... 44 vjet... Qysh rënë njëri fit, kër i bën 44 vjet? Tu më sënë alas njerë. Faktikisht këtë një, kohen... Një recept që paka shumë asë po. Djetë së majt kurën, faktikisht jam anti-djetë, djetë ati urej. Shumë herë këmë thonë, thonë djetën edhe dashnin e kanë zbëllu njerë se s'kam pa kur gjo. Unë menoj që duhet me hangër shumë shpesh, me hangër shnetëshem. A jo shumë. Edhe pa tjetër më morë me një aktivitet fizik, për shamull, një orë në dite është kurxha. Rana një orë, rana 40 minuta, na mujmë më rrish dhe sen që dojmë. është një dalë me ngërmi, varët që delë me ngajt, me jetës, me bicikl, një dhe më shku në fitness. Je di zana jo. Me dashuri, du të me bësh shpesh? Po, Mos më thënë frukë. Do të thotë tërë tërë një herë më mirë. Si ka qenë shtytja e parë, do thotë ke filluar si çdo fillestar të merresh me këtë aktivitet tonë, me këtë profesion tonë. Si ja ke fillu? Faktikisht sa i takon fitnessit është Berok që pëlqen shumë. Është idol jam, mujë me thonë, është njëri që ja këmë përcjel gjdo hapë këtë kohën, këtë jetën që ja ka baj. Masnej ka qenë Baramiz, palestra, masnej këmë shku të Fadil Kolmushevci, ka pas një tre një fitness shumë mati i cilë është edhe vlaj gjilit që dhëtë me njëtë ma shumë jetë atë bojnë, edhe për mua i ka qenë treneri i parë që mu më ka ushtru fitness. Dhe më tonë ajma ka epë një loj motivi edhe ko me ndru kur do me pas një palisër të më. A ke pas në njerë ndërprerje gjatë... Natë 9-2003, për arsye se kur imi këthy prej gjatë luftës e ka qenë si familjo, si si biznis, edhe në agencion edhe në krejtë senet kemi qenë tu janë nërë zero, edhe mu ka dash 3 vjetë me punu shumë. Rikëtimi e ka qeni vështirë? Po, dheri sa kom gjetë në dyqanë me vjetë trenerë, ka dhe më shku në palisë. Po, rikëtimi jëtë si... Jo, jo, jo. Të më thonë, kom fillu, aty ku kom betë, nuk e kom pas në ajë pauzë. Lena? Okej, gjatë tyre viteve të karierës tonë dhe, a ki pas në një moment një që ki thonë, a di qka... Më falë, se më bënë shukit të në... Po, ki thonë, du me lonë edhe s'po më i mojë më lodhë. A ka ndonë në herë mu lodhë prej kësaj punës? Prej fitnessit, jo. Jo. Jo, asë njerë. Do më thonë, të njerët është diçka që e re, për arsuj se në gjdo orë vi njerës tjerë. Edhe prej shumë seneve mëson qaqë, edhe qaqë që një farë motivi, për arsuj se në jenë vetëm trenerat fitnessit. Kove të fundit në Kosovë, bo me konë treneri fitnessit, diçka shumë e lartë. Të na pak njerës kemi shkollim, do më thonë e këtëse e ki kry frutin edhe kolin, mund është më bo trener, po varë që farë treneri je. E të herë Covidin, kër e kalon? Do më thonë, një për atrofit. Jo, shumë do më thonë për arsysë se profesionin e bojmë na, jo profesionin neve. Nëse, unë këmë po atë njerës, për shamull, shumë thonë që jam trener që 10 vjetë, që këmë bo, kënë e këmë ndru, ku i ki hup kilogram, kënë e këmë bo më një mirë, kënë e këmë bo më dokë ma bukur. Edhe ajo ka qenë një shtysë, për shamull, kurën e të hinë fitness, edhe njerë që në matë vjetër, e ka një respekt edhe e ngojnë fjallin ato që unë e thëmë. Për shumë, nëse unë e thëmë 5-20, të më thëmë, të ajepin atë respekt, të ajepin djeshmerin që ata ka nevoj për ty dhe ti, e ti një ditë me shty ma shumë. A ke kohë dhe për vetën? Po. Zakonisht mundona për arsy se djallim lumë futbol, mundona me nxes herët më dalë me të ngërmi, tash është ajnë Kroaci, po kur ka qenë këto këm dalë me të ngërmi, e këm bodo më thonë në kardion e me nxesit, e du gërmin edhe mendoj që e kem vend në matë mirë në Balkan. Nëse dikush anë kohët që s'ka fitness përveç dimrit, nuk mu e anë kohët, mu i delë në gërmi e ka fri gjithë shka. Gërmin e kem matë mirë në që mu i me kry kardion. Mas ne i në fitness, kur ka pas shumë gush, ka një herë i munu për shaman nëse këmë shumë e lenën, kjo i ka po 5-20, unë i këmë po 5-15, kështë e pikalzoj kësa edhe këmë shrujtë zu për veti. Edhe ka qenë një loj shtysi që treneri po ushtron me mu, edhe njëjtën kohë i munu me nxerë. Adin njëtën për veti që me majtë pak ma. I përmene edhe fluturimet arabli. Sa një mojnë dovat, sa një mojnë dovat edhe aplauzin në aderim. Ullet arabionë. Se më zhme e që te gupat në detaje. Qëtë si të në atë kasin kur zbrejt aeroplanit. Sa një mojnë. Shuk e është dhe best. Këta më ka ndodhë shumë herë nuk e di ka qenë 2002 a 2003 dhe vjen një aqë me utu për Düsseldorf. Edhe unë e pashë që i kishë durët pak ma. U shikë që është ka punu fizikisht shumë. Edhe i vjetër, unë më rritë pa prindë dhe të normal, ajo e thashë, aqë, ku të më të apoveni mu në aeroplan? E përmeni më herët nëse i ki tri ka i rika, ajo është IL Emergency,
që ki i venin matë matë, ajë sa shkutëm të abota, ku të dush veç ka kibla, e ku me gjithë kibla në nuk e përsa ka qenë problem shumë i madhë, flutërime, edhe kësha këmë dhe kalëzun një, pan vetë dhëmë dhe kalëzun një, o ka një fore që përmendë shumë në qytetë dhe në krejtë, për me hip në aftobus të aeroplani, aja ka qenë me agencionin tonë. Ka qenë një kolegë i e me dhe thëtë, ja nisi me rashi. Edhe prej gejti deri në aeroplan, na dhe ishim i qumë aftobus për asyjtë se ke shiju shumë i madhë. Edhe aji thëtë, oq, hajde me hip në aftobus të ty aftobusi nonën të të për aeroplan e këm pagu. Edhe aji, qësër, ajo ka qenë me neve dhe aji më tretë, më thëtë genë, unë nuk di që kam i bo, nuk do në me hip në aftobus, tash po, mërë qatërën që o ditë aeroplani. Baloj, pas e qaj, edhe unë atë ditë e kësha arru begjin me morë, për asyjtë se këm pas drejtë, vetëm me begjin me dalë me ato, edhe më ka dash me tirë shefin e sigurimit që me morë agjen, më nisën kam me ta dhe me qutë deri të aeroplani. Në autobus nuk hypi. Na shohaj ti krejt. Ajo kje me kibel. Ok, bresa. Spare arë qësh është më kënë qalë. I'm just kidding. Në krejt për të duhe. Për mëna. Jesë të ashtë të me të kanë të duhe. Pak kanë metë. Shumë pak jetë metë. Po, atë bënë më duhe që kjo pak ma i rezek shumë. A më në në të qështu? Po, qasën e partë të njerës dhe këmë pas zakonisht e kanë që unë e kam edhe tatu ose që jam ose mangup, ose drogerash, ose ato, ose në djerë ma jo aj që duhet. Po kërë anisin me fol, e kanë pak ma let. Edhe pse, unë e këm pas shumë gjeneratës tame që për i mbjellin pjatë. Unë kisha pas shef me pas një punë, dikush me që një zanatës, kalos këm pa, që i hek kërejt me alen veç vetëllat. Dhe më thonë është pasërtia një njerit që mjerët me spartë. Ma që ti mu që sa se unë e kam regullu pjatë. Ani gjen, ani. Unë pesër në ditë e duna me bëtë tush për arsyu se këtë ditë në punoj me klientë dhe është shumë probleme dhe. Për me, edhe nëse flok të ishin konë, s'kisha mujtë me kry punë në tajmë që është duhet. Okej. Edhe malet është kur ka mjekull dhe alona malet. Okej. I ki, zdi sto avja që mirë është tash me fitness. Tash në qëtë mosh ku jetë e, që a menon që është qëllimit tjetër? Nështë ta qëtu ke arrit me vlëcu qëtu andra po flasë. Qa është diqka e madhe që ti prapë se prapë me ndonë që dush me arrit? Diqka tjetër, një fush tjetër? U sa i takon fitnessit, unë mendoj që mëj me kry këtë punë edhe 3 vjetë. 3 ose 4 vjetë. Gëri sa unë mendoj që mëj me motivu, dikon. Atëherë mendoj që mëj me kry punë në salë. Se po mendoj me këto vite 3-4 vjetë? Për arsysë se vlëqë bënë disa vjetë, kur unë nuk jam ajtë që mëj gjdo ushtërim mas pare me bo unë. Dhe më thonë, mja të regu klientit. Nëse vjena e shkolla që ti s'munësh me të regu klientit. Unë nuk mujë me najtë për shakon këmë pa shumë të na rrinë trenerat, shyrin shua se rrinë telefon. Ata që kanë mështru me mu e din që unë se majë telefonin heq, klienti jemë s'kam shansë me pas telefon me veti. Teori heq, ato e kam gjepon. Dhe duna do të me ushtru bashkë njëjtë në kohë. Nëse unë e veç flasë, aty është problemi të na trenerat. Tash këtë periud ti je me ata që dojnë në ushtrimet forta, ma vonë kalonë ata që i dojnë matë leta, dhe më thonë mundësh me matë vjetër. Pa tërë nëse bëtë ndamja, që akum rri, rësëllë në to krejt vjetë që 13 vjetë që jam fitness, në fitness ta mundësh më veshë që shdush. Dhe më thonë, është një rëndë që nuk ka, është vërtej që i këmë ushtru krejt këta që pejtojnë vetit VIP, edhe pësonë menej që s'ka VIP të na, i këmë ushtru krejt, po ka dalim me profesor, me mësus, mëj me thonë për VIP këmë ushtru granit gjakën, ose ta shë ushtrej sëtë mas emisionet e ka mame Ramanin që atë më plit me ushtru, këta janë që është kapitani komtarës tonë për neve është. Ta fizikisht janë top, mirë, po ka dhe tjerë që nuk janë. Po edhe nëse është në moshën e vjetër, nëse unë nuk mëj përkullna dhe mja të regua saj ushtrimit ta manë që është duhet, unë atëherë nuk mëj e kryjë punën tanë. Unë këto e dashta me thonë, për arsysë se treneri du të meronë karakter sa klienta i ka, jo klientat në karakter të emin. A nëse unës mëj e vazhdoj, nëse unës mëj e praktikisht e bëj praktik se cilin san që e bëj, unë nuk e bëj atë punë. Unë e mendoj që njëtën sanë e kom lanë edhe agencionin kërë kom menu që unë kom njësë mu lodhë, edhe nuk kom pas feedback për klienta. Nëse ka otu në Amerikë, mu gjithësht dhëtë në tjerë 72 orë më herët, mi thonë që e ki mas nëjësë fitrimin, dush mu këthi. Kërë akum njësë një harru, dhe ka bon në nga rkesë e madhe, dikun 17 vjetë, unë e kom thonë se përnoj më. Oke, po nuk i the next step që ka është, se ty që ishte... Next step unë e kom menu që edhe 2-3 vjetë mujnë me bo këtë punë, mas nej shumë, pa tjetër duna mi këtë agencionit pratë. Pra si se përshë që përmë. E pensionës do me dole shë? Nuk e kam rej pensionin. Jo, mandej me kravat në agencion. E urej. Kur dhe kom punu 17 vjetë edhe në aeroport edhe kom bëhë kontratën me Austrian Airlines, pas në shkumës me qitë kravat.
është... Seriously? Jo, s'moj që edhe sot... Interesant? Problemi jam që unë nuk shenë emision është... Mos më vesh që shtë se është pak në kap një farsit. Po, s'ko vajtë... Kravata është zaventimi... Kja, më e një pyqja pak jashtë prej fitnessit. Po dalim për fitnessit se u shtrumbal. Unë e si qika babit, e preferu mja babit, e di që të një uftë genin që sa vite, e di që geni e ka qiken... Chris Smith, normal, se krejt baba, ti dojmë, po e ka qiken, picked up. Shkru Mariken me tri fjallë. Me pas qik është tani maj mirë në botë. Unë menoj kjo me para. Rika është një geni vogël, është ndrume në femën, e cilën këtë familja kam problem për asy se kem një ego tjetër, është qika babit, që i ka bosh 17-un asë njerë, si këmë thonë jo. Nëse në herë nuk kanë gabim, ju mënu me bisedu me të 3 orë, dhere sa me bindë që është e kundrëta, edhe mëj më thonë që 17 më ka ndodhë asë njerë, prej që ka një sa ja me folë, do më thonë sa s'ka folë, e këmë pëllë të gjitha me nxës, do më thonë të që ka bërë 17, nuk ka asë një me nxës një jetem, që unë nuk më një mas pari me të, e më rana ditë e dinë 30. Do më thonë... Shemë më shumë i bimë. Falim derit shumë.